është gjetur shkaku i të gjitha sëmundjeve autoimune. Sëmundjet autoimune janë ato sëmundjet të cilat nxisin që sistemi ynë autoimun të reagoj kundër indeve në trupin ton. Mirë po, pos që e nxisin organizmin ton kundër vetvetes, ato prodhojnë dhe antitrupat të cilat sulmojnë indet. Shkaku i sakt për shtimin e të sëmurve është i panjohur, ndërsa disa hulumtime tregojnë lidhjen e tyre me mungesën e vitaminës D. Ushqimin me pjesëmarrje të zvogëluar nutrientësh, të ashtu quajtur agent infektiv, siç janë viruset dhe bakteret të cilat mund të jenë iniciuesit e tyre, si dhe me stresin dhe predispozitat gjenetike. Femrat dyfish më shpesh sëmuren nga sëmundjet autoimune, edhe pse edhe për këtë nuk dihet shkaku. Drita në fund të tunelit. Megjithatë, ekziston arsye për optimizëm, thekson ekipi i hulumtimeve të Universitetit Yale, i cili, siç duket, ka zbuluar shkakun themelor të shfaqjes së sëmundjeve autoimune, si dhe metodat premtuese të shërimit. Punimi i publikuar së fundmi i ka lidhur reagimet autoimune ndaj baktereve në zorë. Përgjigje autoimune thotë që mund të nxitet kur bakteret spontanisht kalojnë nga zorët në organet të tjera të trupit, si që janë shpretka, mëlçia dhe nyjat limfatike. Artriti reumatoid dhe tiroidi Hashimotit janë vetëm 3 nga më shumë se qindra gjendje të cilat përfshihen në këtë kategori. Tani mund të shtohet lista e gjatë e sëmundjeve të lidhura me shëndetin e baktereve të zorëve. Në studim hulumtuesi inxhinierin gjenetik kanë krijuar miqë të cilët kanë qenë të ndjeshëm ndaj sëmundjeve autoimune. Pastaj kanë analizuar bakteret në zorët e tyre për të identifikuar ato të cilat kanë shkaktuar përflakjen apo kanë qenë të përfshira në prodhimin e antitrupave për të cilat dihet që nxisin përgjime autoimune. Fajtori ka qenë Enterococcus gallinarum. Me përdorimin e antibiotikëve apo vaksinave i kanë zvogëluar simptomat duke eliminuar rikjen e këtij bakteri. Shpresojmë që ky hulumtim të zhvillojë mundësi të suksesshme të shërimit të sëmundjeve të caktuara autoimune, duke përfshirë sëmundjen autoimune të mëlçisë dhe lupusit sistemik. Ato qasje do të mund të përmirësonin jetën e pacientëve tashmë me diagnostikimin e sëmundjes autoimune. Ndër më të fuqishmet janë artriti reumatoid, sëmundjet e gjendrave tiroide, sëmundja e Crohnit, celiakia, diabeti tipit 1, skleroza multiple, lupusi apo skleroderma.